Amfiteatri i Tiranës është ndezur nga ngjyrat e artit dhe traditës. Fidaf Albania ka sjellë në Tiranë 9 ansamble vallësh me 230 artistë nga bota dhe rajoni. Kam sjellë 230 artistë nga gjithë bota, nga Meksika, Polonia, Bulgaria, Bosnia, Malizi, Kosovë, Maqedoni. Tirana është përfaqësuese e Shqipërisë, ansambli tradicional i Tiranës që është nën kujdesin e bashkisë dhe me shumë ndihmë, me shumë forcë i arritëm qëllimin që ta organizojmë këtë lloj festivali. Bira Tirana, bira tradicionale e kryeqytetit, ishte pjesë mbështetëse e International Folk Festival Tirana. Në këtë ditë nxehta vere, Bira Tirana do të shoqëroj artë dashësit me shijen e mrekullueshme dhe cilësinë e pakrahasueshme në stendat e vendosura brenda amfiteatrit të Tiranës. International Folk Festival Tirana, që mbështetet nga Bira Tirana, do të jetë në amfiteatrin e Tiranës në datat 22, 23 dhe 24 korrik.